Obsesioni tashmë ju i shëndetshëm i liderëve të Serbisë shinje me rezolutën për Srebrenicën, e cila do të votohet në asamblenë e përgjithshme të OKB-s, ka arritur në një nivel patologjik ku Aleksandar Vučić dhe politikanë të tjerë nuk mund të shfaqen pa kritikuar rezolutën, kështu shkruan portali Sarajevo Split. Mendoj se është me rëndësi vendimtare po popullin e Serbisë që ne të bëjmë punën tonë, të luftojmë. Shanset tona nuk janë të mëdha. Kemi fuqitë më dominuese perëndimore kundër nesh. Të gjithë janë sponsor të asaj rezolute, tha Vučić në një intervistë në televizionin serb. Por ne kemi marrë një shëndrim zyrtar se do të lëbojmë dhe se do të luftojmë kundër asaj rezolute, ka theksuar presidenti serb. Rezolutën për Srebrenicën e ka komentuar dhe ministri i jashtëmi i Serbisë dhe bashkëpunëtori i Paris Slobodan Miloševićit, Ivica Dačić. Unë mendoj se është duke u hapur kutia e Pandorës për të gjitha llojet e rezolutave. Është ironike dhe cinike që gjermanët dhe turqit po bashkë sponsorizojnë një rezolut për gjenocidin. Çfarë mund të thonë qytetarët e vendit tonë? Ata që ishin dëshmitarë dhe viktima të gjenocidit që na bën gjithë këto vite ata në perëndim. Ka deklaruar Dačić dhe përmendi dhe Namibin dhe krimet e Gjermanisë gjatë kolonizimit. Por Dačić sërish e ka mohuar gjenocidin me argumente që janë kontestuar prej kohësh, ka theksuar Klic.